një njoftim i mbritur së fundmi nga drejtoria e arsimit para universitar në Durrës për banorët e fshatit Bishkamës në njësin administrative Katund i Ri ka vënë alarm prindrit e zonës. Sipas njoftimit, banorëve u është kërkuar që të zhvillohet një digjes publike mbi mundësinë e transferimit të shkollës së këtij fshati në një tjetër shkollë. Sipas asaj që banorët kanë mundur të mësojnë deri më tani, numri i ulët i nxënësve në zonë do të bëhet shkak që shkolla të transferohet. Për këtë banorët u mblodhën të martën në një protestë në fshatin e tyre, duke mos pranuar transferimin e shkollës. Banorët u shprehën se shkolla ka 113 nxënës që kryejnë mësimin, që nga kopshti deri në nëntëvjeçare, dhe numri i mësuesve është i plot. Ata kundërshtojnë çdo mundësi që shkolla të transferohet, pasi sipas tyre kjo do të ishte e papërballueshme. Me një komunitet në fshatin Bishkamës, edhe me sa jemi ndjeni, ka ardhë një shkresë për mbylljen e shkollës aktuale që ka vite që është këtu. Atëherë, gjithë këj komunitet që jeton edhe ka fëmijët këtu, e ka ndërtu punën edhe jetesën, sepse ka një shkollë, ka një ambulancë, ka një kudion, ujtin rrugën këta ata. Tani, ka një urdhres që jo klasat bashkuara, jo po këte, jo pa ndej. Problematika është se ato e kanë vendosë, si e kanë vendosë. Ne s'kemi në ankesë nga ana e mësuzve, ose fëmit tanë që janë këtu, i kemi shumë mirë me mësime. Jo po, ne po mundohemi që ato të mësojnë ma shumë. Në qovë se do lëvizin këta fëmi, do kënë rënje, ku do që të shkojnë, do kënë rënje. Se i bjen dy herë lëvizin, nga klasa e 9, do shkojnë gjimnaz, do këtë rënje dhe atje. Tani, dy herë fëmi tonë, poshtë. Kështu që ne jemi unanim për mos me mbyll këtë shkollë. Kush doj këtu e ka ndërtu? Uzime konkrete nuk ka, po ne jemi ndakord për këtë pjesë. Jemi mbledhur sot këtu tek shkolla e fshatit Bishkamës për njësije, sepse sipas drejtorisë përgjithshme të arsimit të Durrës, shkolla do të mbyllet. Nuk plotëson kurumin e nxënësve. Në vitin 2024, në mes të Shqipërisë, në mes Durrësit, të arrish e të mbyllësh shkolla, kjo do të thotë që këtë komitet e ke nxjerrë komplet jashtë jetese. Se po mbyll dijen, po mbyll shpresën për të ardhme, po mbyll. Janë investuar në për shkolla tjera me miliona euro, kurse në shkollën e Bishkamës nuk është investuar asnjë gjë që sa kohë. Për çfarë arsye e mbyll shkollën e Bishkamës me një kohë që shumë shkolla tjera janë me numër nxënës shumë më të ulët edhe vazhdon mësimi normal. Ki komitet që është këtu nuk e pranon në mënyrë kategorike që të mbyllet shkolla. Për këtë arsye ne sot jemi mbledh edhe do të mbledhna çdo ditë derisa fëmijët tonë të bëjnë shkollën ku kanë. Ne ato nuk jena të mendimit që ne na mbyllet kjo shkollë, për arsye se ne po na mbyll shkolla, ne na mbyll çdo lloj rruge, çdo lloj gjëje, ne na të pa zëmshëll pasi lloj shpresë këtu. Po mbyll shkolla është çdo gjë mbyll më për ne. Ne s'kena as lloj mundësie ne që dish nxënësit tonë që shkojnë në shkolla më larg. Nuk kjo shkollë vjen është diku te 112 113 nxënës. Kështu që kanë qenë edhe më pak në vendet tjera dhe shkolla ka vazhdu. Nga investimin që asiherë këtu nuk është investu, këtu thjesht në investimin që është bo në shkollën tonë, është bo nga që të tush, është bo investimin nga fed, absolutisht nga shteti nuk kena pas asi loj investimi. Kanë qenë, nuk është problemi se s'ka pas mësus, e zëmë shumë, mësus kanë qenë taman për arsimin që ndodhim në këtë vend. Jemi rregull me arsimin, jemi rregull me çdo gjë. Nuk kena asnjë probleme me arsimin. Nuk kena probleme se zëm shall nuk mësojmë fëmijët tonë. Problemi është joni se ne shkollën nuk arrim dot ne shkojmë në vend tjetër. As drejtoria arsimore, as drejtoria shkollës, as këto qenë administrative e komunës nuk ne ka dhonë asnjë sfjegim. Nuk e di unë se se është tashi. Unë e bje fëmijën e djallit e kom në kopsht, jo 25.000 kopsht. Ku do shkojnë fëmijë e kopshtit? Se po mjë shkolla mjëllet edhe kopshtit. Qështu, ku do shkojnë në zonë si klasë së parë, me qa me qua, me qa me marë? Mirë pa të e zëtë ja që tha, si do presin, në zonë si klasë së parë, do presin ato shkollës mes me kur të marojnë, ose të klasë nëndë.
nuk ka asnjë lloj arsye. Arsyeja është vetëm që më na u bën e neverishme që më u zhduk populli shqiptar. Ju lutem. Shkolla Biskamrit është e vetmja në 57 shkolla të në rrethin e Durrësit që ka dalë e 16-ta për cilësinë e nxënësve për më të mirët. Pse duhet më këtë shkollë? Për arsye. Një arsye vetëm për shkollën e më këtë shkollë. Pavarësisht se është lënë. Pavarësisht se është në mas dorë nga çdo lloj investimi. Nxënësit janë kanë dalë 17 nga 57 shkolla, kanë dalë 16 në vend. Rreth Durrësit. Pse duhet më këtë shkollën? Arsye vetëm. Unë do të çoj fëmijën tash gjysë orë larg në kom. Po përdor fëmijën im klas parë, klas 2. Në shku në gjysë orë larg. E do i bëjmë transportin. Po si ka me pëjtë fëmija i klasë parë? Ky ta thonë që nuk e lam medalja rrështënimit shkollës, ja, fëmija i klasë parë. Ti si të mërujnë klasë a 9, që i mërën në në 2 mësimin. Po fëmija në klasë parë, 7 vjeshë, a nuk më rrinë të vanë të shpija se pa ujtë bashishin të esha. E do rrinë nga ora 8 e mbisit të janë në në 2 do rrinë mërna në klasë. A ti bje me fotë në burë, brava. Ti shush shpresë, ti komi. Ka dal një letër një njoftina për shtylla, edhe kaq dim. Regjistrimet nuk e di se ku bëhen. Duhet lejmë punën që të ndjekim këtë problem. Është bërë një takim nga disa prindër. Është thonë zgjidhni mes dy shkollave. Ata e marrin të kryer këtë mohabet, do të mbyllet.